Të dashur nxënës, po shpresoj se jeni mirë. Sot, tema që do ta prezantojmë është në lëndën e matematikës, dhe ajo quhet perimetri. Ikonat të cilën duhet ti zbatojmë ne gjatë këtij prezantimi dhe gjatë kësaj kohe që do të punojmë bashkë. Lapsi i verdh, pra po e dini që duhet të shkruani në fletore, lapsi i kuq do të thotë që duhet të plotësojmë në libër. Libri hapur, hap librin, dhe në fund e kemi vetëm përsëritje ose diskutim. Çka është perimetri? Kur themi fjalën perimetër, do të thotë se është gjatësia që kufizon një objekt. Shembull, në ekranet e juaja po e shohim këtu në një televizor. Ky televizor duam ta matim se sa është perimetri. Perimetri është gjatësia. Nuk kemi nevojë të matim hapësirën ose sipërfaqen e brendshme, sepse perimetri nuk e mat sipërfaqen e brendshme, por perimetri mat vetëm sipërfaqen e jashtme. Dhe ne nëse duam të dim sa është i gjatë ky televizor, ne e matim rreth dhe na del gjatësia e televizorit. Gjatësia një brinje ose shuma e të gjitha brinjeve të një figure gjeometrike. Do të thotë, perimetri është gjatësia e brinjeve të një figure gjeometrike. Perimetri shënohet me shkonjën po të madhe. Këtu e kemi një shumë këndësh, i cili ka brinjët e ndryshme, dhe në këtë rast është shumë këndësh i pa rregull. Pra, këtu po e shohim që kjo brinjë është 13 cm, kjo 8, 13 metra, 8 metra, 9 metra, 13 edhe 2 metra. Për të gjetur perimetrin, ne duhet të mbledhim që të gjitha këto dhe na del perimetri i këtij shumë këndëshe. Për shembull, ti dëshiron ta izolosh oborrin për rreth dhe nuk e di se sa sasi duhet të blesh. Për të lehtësuar punën dhe për të ditur se sa material duhet të kesh furnizuar, e madh gjatësin për rreth hapsirës dhe mandej i mbledh të gjitha. Shembull, ky këndi i kopshtit ose i oborrit tënd është 10 metra, ky tjetri është 5 metra, ky poshtë 10 dhe mbrapa shtëpis e ki 5 metra. Të gjitha këto i mbledh dhe dalin 30. Do të thotë, ti duhet të furnizosh dhe të blesh 30 metra material për të rrethuar oborrin tënd të shtëpis. A është qartë? Vazhdojmë. Formula e perimetri. Ikona duhet të shkruash në fletore. Me që perimetri madh gjatësinë e brinjeve, formula është vetëm me shkronja të brinjeve të figurave, sepse brinjet e dim që shkruan me shkronjë të vogël. Ky trekëndësh që po shohim, trekëndëshi i parë, është një trekëndësh i pa rregullt. Themi i pa rregullt, për shkak se nuk i ka brinje të barabarta, i ka brinje të ndryshme me gjatësi të ndryshme. E në këtë rast, vlen formula P e barabart me A plus P plus C. Për shkak se, brinja A është e gjatë 80 mm, brinja B është e gjatë 75 mm, dhe brinja C është e barabart 35 mm. Për të gjetur perimetrin, ne i mbledhim të gjitha këto dhe na del perimetri i figurës së dhënë. Poshtë, e kemi një trekëndësh tjetër, por ky trekëndësh është i rregullt. Pse është i rregullt? Për arsye se i ka të gjitha brinjet të barabarta. Pra, vlen formula 3 herë A ose A plus A plus A. Shembull, nëse perimetri i brinjës A, këtu është 5 cm, 5 plus 5 bëjnë 10, plus 5 bëjnë 15, perimetri i këtij trekëndëshi është 15 cm. Tani duhet të hapësh librin, matematika në bazë ose librin në bazë dhe të plotësojmë në faqen 94 edhe 95. Lapsin e kurs do të thotë që kemi për të plotësuar në mënyrë të pavarur. Pasi ti plotësosh librat, këtu i kemi formulat e perimetrave të dhënë, të figurave të dhëna. Në figurën e parë e kemi një drejtkëndësh, drejtkëndëshi e dim që është një katërkëndësh
i cili ka dy nga dy palbrin paralele. Pra, formula drejt kanë dëshit të regullt është P e barabart me 2A, se 2A plus 2B, ose A plus B plus B plus A. Ashtë të qartë, imbledhen të gjitha, si kur më rasën e televizorit që patëm më parë, dhe në del perimetri i drejt këndëshit. Figura 2 e kemi një 5 këndësh, sepse ka 5 kënde, por neve ne nuk kemi me matë kënde tash, por kemi me matë brinjët, do të thëtë formula e këti 5 këndëshi është 5 herë A, sepse i ka 5 brinjë të barabarta. Dhe në fund, figura 3 dhe figura fundit, e kemi një 6 këndësh të regullt, i cili ka të gjitha brinjët të barabarta, i mbledhim dhe në del perimetri. Pra, është shumë e thjeshtë se perimetri matë vetëm atë pjesën e jashtme të figurave të objekteve, duke i mbledhur që të gjitha. Në fund, duhet të shkuani në fletore, e kemi një ushtrim, dy ushtrime të thjeshta, të cilat duhet të plësoni. Perimetri drejt këndëshit është. Këtë e kemi një perimetr, një drejt këndësh, kërkë falje. Brinja A është 50 cm, brinja B është 35 cm. Pra, dy brinjë i kemi të dhëna, neve na mungojnë dy brinjët e tjera. Ne duhet të mbledhim këto të dyja, por edhe sa duhet të jenë dy brinjët e tjera për të na dhënë rezultatin dhe për të qarkuar përgjigjen e saktë. Nën A, 164 cm, nën B, 170 cm, nën C, 146 cm, edhe nën D, 125 cm. Numri që del nga perimetri i matur dhe i dhënë e qarkoni. Dhe, detyra e dytë, kemi një 6 këndësh, i cili ka brinjë të dhëna për pas njënës e cila mungan. Nëse perimetri i 6 këndëshit të dhënën është 61 cm, sa është gjatësia e brinjës e cila mungan? Pra, të gjitha brinjët që i kini të dhëna, këto bëjnë 61 cm, është komplet i tëri perimetri i këti drejt këndëshi, kjo e cila mungan, sa duhet të jetë për të në dhe numin 61. Dhe të shtëpije, keni në matematik, fletore pune, të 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 plëcëni faqen 62 dhe faqen 63 vetëm në liber. Ata që dëshëronë dhe të shkuajnë në fletore, nuk është problem, për shkak se nuk në gjenë asë gjënë nëse shkuajnë dhe mësivi shtetë gjithmonë është të misa ardhur. Pra në zënës të dashur, shpesoj se tema që kemi përgatitur për ju, ishte e kuptueshme dhe e qarë për ju, perimetri dhe të thotë ju mundeni tani të ngriteni, të me një meter, të matni bankat, të matni tavolinat, apo ndo një objekt të uajnë dhe kështu e gjeni perimetrin. Dere në prezentimin e radhës, miru pafshim.